Ndër funksionet menaxheriale, planifikimi konsiderohet si funksioni më e rëndësishëm. Menaxheri duhet të kuptonë që planet duhet të ndryshojnë për të mbështetur kushtet në ndryshim të vazhdueshëm. Një objektiv është një gjendje e dëshiruar në të ardhmen, të cilën organizata përpiqet të realizojë. Objektivat specifikojnë përfundimet të ardhshme, ndërkohë planet specifikojnë mjetet e sotme. Këtu paraqitet hierarkia menaxheriale. Menaxherët e nivelit të lartë gjenden në majën e piramidës. Ato përcaktojnë qëllimin dhe misionin e organizatës dhe objektivat dhe planet strategjike. Puna e tyre është e orientuar nga jashtë organizatës dhe ato mendojnë për organizatën si një etër. Ndërkohë që sa më poshtë ulemi në hierarkinë menaxheriale, aq më tepër puna e menaxherëve orientohet nga brenda organizatës. Kështu, duke ju referuar objektivave dhe planeve strategjike, menaxherët e nivelit të mesëm hartojnë objektivat dhe planet taktike. Ndërkohë që duke pasur parasysh objektivat dhe planet taktike, menaxherët e nivelit të ulët hartojnë objektivat dhe planet operacionale. Këto objektiva dhe plane janë në rang njësish, pra departamentesh, dhe në rang individesh. Çdo menaxher i nivelit të lartë përcakton qëllimin dhe misionin e organizatës, ndërkohë që qëllimi i çdo biznesi është maksimizimi i fitimit dhe qëndrimi afatgjatë në treg, misioni konsiderohet si shprehje ngushtë e qëllimit dhe i përgjigjet pyetjes pse ekzistojmë, pse jemi në treg. Organizata përcakton dhe vlerat bazë, pra ato vlera ku organizata dhe punojësit e saj besojnë dhe që bëhen pjesë e kulturës organizative. Menaxherët e nivelit të lartë duhet të kenë parasysh vizionin e kompanisë, pra duhet të shohin organizatën në afatgjat, ku dëshirojmë të jemi pas 10 viteve, 15 apo 20 viteve. Ndërkohë që strategjia përcakton tërsin aktiviteteve për të realizuar objektivat. Kemi kartën e balancuar që po e përmendim në vazhdim, iniciativat strategjike dhe objektivat personale, pra, çduhet të bëj unë, se cilin nga punojësit. Nëse këto realizohen si pas kësaj hierarkie në mënyrën e duhur, atëherë do të kemi përfitime strategjike. Do të kemi procese efektive, që sjellin punojës të përgatitur dhe të motivuar, që sjellin konsumator të kënaqur dhe si rezultat do të kemi përfitime, pra dhe pronar të kënaqur. Qëllimi i objektivave dhe planeve. Një nga qëllimet është gjithë përfshirja. Menaxherët duhet të përcaktojmë një qëllim që shkon për te fitimit apo vlerës së shtuar për pronart, por të kenë në vëmendje edhe nevojat sociale, si që janë mbrojtja e mjedisit apo mbështetja e nevojave të shoqërisë. Përsa i përket objektivave si element motivimi dhe angazhimi, duhet të kemi parasysh që thjesht pranimi dhe të shkruarit e vlerave nuk janë të mjaftueshme. Ato gjithashtu duhet të komunikohen në të gjitha mënyrat e mundshme, pasi objektivat dhe planet nxisin motivimin dhe angazhimin e punojësve duke ulur pasigurinë dhe duke bërë të qartë ato që duhet të arrihet. Përsa i përket shpërndarjes së burimeve, çdo menaxher ka në dispozicion burime shumë të kufizuara, dhe këto burime duhet i shfrytëzoj me sa më efektivitet dhe eficiencë. Prandaj, është një nga qëllimi objektivave dhe planeve është edhe shpërndarja burimeve në mënyrë që të maksimizohet përfitimi prej tyre. Sigurisht që objektivat dhe planet janë dhe një udhëzim për veprim, jo vetëm për menaxherët, por edhe për punojësit. Por ashtu, ato janë dhe arsytim në vendimarrje. Ndërkohë që përcaktohen objektivat dhe planet, në përfundim të kohës që shoqëron këto objektiva dhe plane, do të kontrollohet nëse objektiva dhe planet janë realizuar. Prandaj dhe objektivat dhe planet konsiderohen dhe një standard performance. Objektivat mund të jenë të ndryshme. Objektivat janë objektivat e marketingut,
Objektivat për inovacion, objektivat e burimeve, objektivat e produktivitetit, të përgjegjësisë sociale dhe përfitimin. Objektivat e marketingut janë të rëndësishme sepse kanë të bëjnë direkt me konsumatorin. Pra, përcaktohen objektivat për produktet dhe shërbimet ekzistuese në tregjet ekzistuese, produktet e shërbime të reja për tregjet ekzistuese, tregjet e reja e tjerë. Përsa i përket objektivave të inovacionit, duhet të kemi parasysh që ka tre lloje inovacioni në çdo biznes: inovacioni në produkt apo shërbim, inovacioni në treg dhe inovacioni në aftësi e aktivitete, që përkatësisht janë inovacioni produktit, i social dhe inovacioni menaxherial. Objektivat e burimeve janë objektivat lidhur me burimet që një biznesi nevojiten për të kryer aktivitetin, furnizimi me to, përdorimi dhe produktiviteti i tyre. Përsa i përket objektivave të produktivitetit, detyra një biznesi është të bëjë burimet produktive. Të gjithë bizneset kanë në dispozicion pak a shumë të njëjtat burime. Prandaj, është e rëndësishme për të vlerësuar performancën, që është matja e produktivitetit të burimeve. Objektivat e përgjegjësisë sociale janë në kuadrin e asaj që një biznes ekziston në shoqëri e në ekonomi. Shoqëria dhe ekonomia mund të nxjerrin një biznes nga tregu brenda një nate. Prandaj, biznesi ekziston se shoqëria dhe ekonomia besojnë se ky biznes bën një punë që është e nevojshme, e dobishme dhe produktive. Prandaj, edhe këto objektiva duhet të jenë pjesë e një strategjie dhe jo të jenë thjesht paraqitje vullnetit të mirë. Objektivat për fitimin duhet të kemi parasysh që realizimi objektivave mbart risk, kërkohen përpjekje, domethënë kosto, por fitimi është kush përmbjetesë. Ai është kosto e së ardhmes, kosto e qëndrimit në treg. Tek sistemet e planifikimit përmendëm atë që quhet analiza WhatsApp, por në shumicën e literaturave njihet si analiza SWOT. Analiza SWOT është një analizë relativisht e thjeshtë që analizon si mjedisin e jashtëm, ashtu dhe mjedisin e mbrëmshëm. Në mjedisin e jashtëm kemi mundësit dhe kërcënimet dhe janë elementet të jashtëm dhe të pa kontrollueshëm, ndërkohë që në mjedisin e mbrëmshëm kemi anët e forta dhe anët e dobta, që janë elementet të mbrëmshëm dhe të kontrollueshëm. Sigurisht që janë disa elemente që janë të dëshirueshëm, si që janë anët e forta të biznesit dhe mundësit që paraqet tregu, dhe janë elemente pa dëshirueshëm që janë anët e dobta të biznesit dhe kërcënimet që paraqet tregu. Çdo biznes ose çdo menaxher duhet të tregohet objektiv në vlerësimin, në vetvlerësimin e biznesit dhe të vlerësoj si që duhet anët e forta dhe anët e dobta. Përcaktimi i anëve të dobta mund të jetë një element që menaxheri e shfrytëzon për të realizuar përmirësimin e vazhdueshëm. Ndërkohë që çdo menaxher duhet të njohë mjedisin e jashtëm për të vlerësuar mundësitë dhe kërcënimet. Mundësitë janë elemente të dëshirueshme dhe pse jo të shfrytëzohen, ndërkohë që kërcënimet janë elemente të padëshirueshëm, e keqja e detyrueshme me të cilët biznesi duhet të ekzistoj, prandaj ai duhet gjen strategji në mënyrë që të eliminoj ose të lehtësoj efektin negativ të këtyre kërcënimeve. Çdo menaxher duhet të realizojë analizën SWOT në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë që planifikimi të jetë sa më efektiv dhe po ashtu dhe realizimi i planeve. Procesi i planifikimit organizativ fillon me përcaktimin e planit të përgjithshëm të kompanisë, që vendos misionin, vizionin e kompanisë dhe objektivat e përgjithshme. Sigurisht që në momentin që vendosen objektivat strategjike, përcaktohen dhe planet dhe objektivat taktike. Zhvillohet harta strategjike dhe përcaktohen planet rezervë. Duhet të kemi parasysh që mjedisi është në ndryshim të vazhdueshëm, prandaj dhe planet mund të jetë e nevojshme që të ndryshohen. Kompania, se menaxheri, duhet të përcaktojnë skenare dhe si pas këtyre skenareve duhet përcaktojnë dhe planet rezervë. Në momentin që përcaktohen objektivat taktike, vendosen dhe përcaktohen planet dhe objektivat operacionale, si dhe zgjidhen macat e performancës.
Bëhet ndarja e përgjegjësive dhe realizimi i planeve. Në momentin që planet realizohen, atëherë do të kontrollohet performanca dhe do të shihet nëse ka nevojë për ndërmarrjen e veprimeve korrigjuese. Duhet të kemi parasysh që në ndërmarrjen e veprimeve korrigjuese duhet të përcaktohet që më përpara kush duhet të ndërmarrin veprimet korrigjuese dhe deri në çfarë mase. Në momentin që menaxheri delegon dhe fuqizon punojësit, mund t'i delegojnë dhe ndërmarrin e veprimeve korrigjuese, por deri në një mas të caktuar. Dhe ky është një proces ciklik që vazhdon periudhë pas periudhë. Kjo është harta strategjike e biznesit. Harta strategjike e biznesit është një mjet operacional shumë e rëndësishëm në dorën e një menaxheri. Harta strategjike përcakton objektivat për katër fusha: objektivat për rritje, objektivat për proceset të mbranshme, objektivat për konsumatorin dhe objektivat financiare. Këto objektiva, si që shihen, janë në funksion të njëra tjetërës. Në qoftë se këto realizohen si që duhet, atëherë përfundohet në rritjen e performancës optimale dhe realizimin e misionit. Karakteristikat e objektivave. Në mënyrë që të vendosim objektiva sa më të sakta, përcaktohen objektivat SMART. Objektivat SMART janë objektiva specifike, të matshme, të arritshme, realiste dhe të lidhura me kohën. Është e rëndësishme që objektivat të jenë sa më specifike, në mënyrë që si menaxher, ashtu dhe punojësit të jenë sa më të qartë për atë që kërkohet të realizohet. Në momentin që objektivat janë të matshme, në një kohë të caktuar, vlerësimi i objektivave, nëse janë realizuar apo jo, është më objektiv. Duhet të mbulojnë fusha kyçe, ato ku kompania ka prioritet. Duhet të jenë sfiduese por realiste. Një objektiv mund të jetë sfidues, mund përcaktohet shumë lart, por në qoftë se menaxheri apo biznesi nuk ka mundësi realizimit, atëherë objektivi nuk do të realizohet. Prandaj është e rëndësishme që menaxheri të përcaktojnë objektiva sfiduese, por dhe realiste. Dhe sigurisht objektiva do të jenë të lidhura me një periudhë kohore. Pra në momentin që vendoset objektivi, duhet të përcaktohet dhe koha që duhet për të realizuar këtë objektiv. Dhe sigurisht që çdo objektiv ose shumica objektivave janë të lidhura me përfitimet, sepse qëllimi i çdo biznesi është maksimizimi i fitimit dhe qëndrimi a Këtu janë të paraqitura objektivat SMART dhe objektivat jo aq SMART. Në qoftë se vendosim për shembull një kompani, në qoftë se thotë të shtohen 12 inxhinier rjeti që do merren me programin e ri të avancuar në 3 vitet e ardhshme dhe bën ndarjen në çdo vit, kjo është një objektiv SMART, por në momentin që thuhet të shtohen inxhinier rjeti që të merren me sistemin e ri të avancuar, në këtë rast objektivi nuk është specifik, nuk është i matshëm dhe as i lidhur me kohën. Pra, dhe do kemi vështirësi në realizimin e këtij objektivi.